Gjaku i njeriut grumbullon çdo ditë shumë toksina që vijnë nga ushqimet, ndotja, por edhe stresi. Ai ka nevojë të pastrohet sepse toksinat të tepërta ndikojnë tek imuniteti, paraqitja e lëkurës dhe shëndeti në përgjithësi. Gjaku mund të pastrohet natyralisht nga mushkëritë, veshkat dhe mëlçia, nëse këto të fundit nuk janë të dëmtuara. Megjithatë, njeriu mund ta ndihmojë trupin e vet që të pastrojë gjakun, duke ngrënë më shumë ushqime të shëndetshme. Në këtë video do të zbuloni ushqimet më të mira që kanë veti pastruese të gjakut. Brokoli është i pasur me kalcium, vitaminën C, acidet yndyrore, omega 3, fiber, kalium, mangan e shumë minerale të tjera. Ngrënia e rregullt e brokolit e ushqen gjakun me antioksidant të cilët eliminojnë toksinat. Mollët, kumbullat dhe pjeshkët përmbajnë fiber e cila pastron gjakun nga toksinat dhe metalet e rënda. Veç tyre, ekspertët rekomandojnë edhe frutat e pyllit si boronica, dreza, si edhe luleshtryllet. Barishtet janë të pasura me antioksidant. Ato nxisin shtimin e enzimave të mëlçisë që përshpejtojnë procesin pastrues të gjakut. Barishtet më të mira janë spinaqi, sallata jeshile dhe barishtet e egra. Panxhari është burim natyral antioksidantësh që luftojnë inflamacionin dhe mbrojnë mëlçinë nga dëmtimet e ndryshme. Lëngu i panxharit nxit prodhimin e enzimave që pastrojnë gjakun natyralisht. Limoni, uji i vakët me limon promovon shpërbërjen e depozitave yndyrore dhe lehtëson veshkat nga barra e pastrimit të organizmit nga toksinat. Mineralet dhe vitaminat që gjenden tek limoni pastrojnë jo vetëm gjakun, por janë të rekomanduara për të gjithë shëndetin. Uji, veshkat nxjerrin toksinat e gjakut nëpërmjet urinës. Për rrjedhoj, uji është një aspekt i rëndësishëm i këtij procesi. Uji ndihmon në nxjerrjen më të shpejtë të toksinave nga trupi dhe për më tepër ju mban të hidratuar. Ekspertët rekomandojnë pirjen e të paktën 8 gotave ujë në ditë.